ku bashkë me kryetari Rama kemi realizuar shumë projekt. Tani ato që na kanë mbetur gjyza, ato që na ka bllokuar qeveria dhe partitë në kuvendi komunal do t'i shtyjmë për kryeqyteti është i të gjithëve pa dallim partie apo politike. Që nga mosha 17 vjeçare ju kam përkushtuar politikës sepse më ka shtyr dashnia për kryeqytetin. Që 2 mandate jam në kuvendin komunal të Prishtinës, tani po rikandidoj për mandatin e tretë. Në këtë mandatin e dytë nderin të isha shefi e grupit të asamblesë së LDK-s, ku bashkë me kryetari Rama kemi realizuar shumë projekte dhe shumë projekte tjera i kemi në proces të sipër. Ashtu siç e thash, gjatë 4 vjeçare kemi qenë pranë kryetarit Rama në gjitha iniciativat, në gjitha punët transformuar të Prishtinës. Tani ato që na kanë mbetur gjyza, ato që na ka bllokuar qeveria dhe partitë në kuvendin komunal do t'i shtyjmë përpara në mandatin e radhës. Natyrisht si shefi e grupit kam pas një rol edhe në bashkëpunim edhe me partitë e tjera, edhe ato në koalicion dhe partitë opozitare. Natyrisht jemi të gatshëm si LDK, jemi parti institucionaliste dhe i respektojmë të gjithë. Natyrisht të gjithë ata që ja dojnë të mirën kryeqytetit, punojnë për kryeqytetin, jo ata të cilët sabotojnë dhe bllokojnë kryeqytetin, sepse kryeqyteti është i të gjithëve pa dallim partie apo politike. Ka shumë premtime, shumë punë që kena lënë gjys në infrastrukturë, në projekte transformuese, në bujqësi, në arsim, në gjitha sferat të Prishtinës.